Projekt buxheti i vitit 2022 është në fazë diskutimi. Televizioni shqiptar ka mësuar nga burimet e Ministrisë së Financave dhe të Ekonomisë se në proceset e buxhetimit të vitit që vjen do të merren në konsiderat rreziqet e mundshme negative që mund të shfaqen, siç është rasti i rreziqeve fiskale që lidhen me sigurimin e energjisë elektrike dhe çmimet. Financiarët shqiptarë nënvizojnë se veç tyre kanë marrë në konsiderat edhe rreziqet e tjera të mundshme, duke hartuar jo thjesht planifikimin buxhetor vjetor apo fatmesëm, por edhe skenar alternativ përveç atij bazë. Gjatë proceseve tona të planifikimit të buxheteve vjetore apo afatmesme, ne marrim në konsiderat edhe skenar të tjerë alternativ përveç atij bazë. Megjithatë, dua të ritheksoj se deri më tani, perspektiva afatmesme e ekonomisë sipas skenarit ton bazë mbetet përgjithsisht inkurajuese dhe vlerësojmë se ka mundësi të mira për të materializuar përgjithsisht në linjë me këtë skenar bazë. Gjatë proceseve tona të planifikimit të buxheteve vjetore apo afatmesme, ne marrim në konsiderat edhe skenar të tjerë alternativ përveç atij bazë. Megjithatë, dua të ritheksoj që deri më tani, perspektiva afatmesme e ekonomisë sipas skenarit ton bazë mbetet përgjithsisht inkurajuese dhe vlerësojmë se ka mundësi të mira për të materializuar përgjithsisht në linjë me këtë skenar bazë. Të njëjtat burime nga grupi i hartimit të projekt buxhetit të vitit 2022 i than televizionit publik se përballimi i rreziqeve reale është bërë i mundur edhe për faktin se shpenzimet e 2021-shit kanë performuar normalisht, megjithse me një ritë më të ulët sesa plani perspektivë i periudhës. Ministri i Financave deklaron se deficiti fiskal deri tani ka rezultuar konsiderueshëm poshtë planit periudhës, gjë që jo vetëm është pozitiv për qëndrueshmërinë në përgjithësitë të buxhetit të këtij viti, por krijon hapësirë për të akomoduar nevojat shtetësi mund të ketë ekonomia shqiptare, si për shembull rasti i fundit i lidhur me energjinë dhe çmimet dhe masat mbështetëse të cilat u shpallën pak ditë më parë nga kryeministri i vendit. Sipas të dhënave zyrtare, kurja e prodhimit të brendshëm bruto për shkak të pandemisë arriti kulmin në tremujorin e dytë të vitit 2020 me rreth -11% dhe tremujori i fundit e riktheu ekonominë në terren pozitiv. Ndërsa i gjithë vitit 2020 regjistroi një recension prej -4%, i cili edhe pse është recensioni i dytë më i fortë që ekonomia ka përjetuar në 3 dekada, sërish është me rëndësi fakti se ky recension ishte shumë më i përmbajtur sesa pritjet fillestare të institucioneve të ndryshme vendase dhe ndërkombëtare, që varionin nga rreth -6 deri në rreth -8%. Po ashtu në aspektin e financimit të buxhetit, pra të uamarrjeve të planifikuara për vitin 2021 deri tani sipas burimeve zyrtare, ecuria është normale në linjë me planifikimet e buxhetit. Shqipëria regjistroi një deficit buxhetor qeveritar të barabartë me 6.9% të prodhimit të brendshëm bruto të vendit në vitin 2020. Ministri i Financave dhe ministrit e tjerë të linjës janë duke diskutuar së brendshme një proces mjaft intensiv për hartimin e buxhetit 2022 dhe atij afatmesëm 2023-2025, por ende nuk ka një plan buxheti dhe një vendimarrje finale.